A ish padyshim një nga djemë më të talentuar të skenës shqiptare. Së fundmi patë mundësi ta njihnim jo vetëm si aktor, ku të gjithë ne e kemi dashur, por edhe si njeri. Na bëri të flasim pak shumë për të dhe për batutat e ti të erta. Do të mbaj nga këtë moment të tutje titullin prestigjoz ish banori Big Brother Benja. Amos mu i Zaria, falim deri që jenë natë me ulonën. Falim deri që më lepa gjumë sot. Ditë të erta do të vinë. Apo kanë kaluar? Ju besoj se janë duke kaluar. Po kalojnë. Besoj se janë duke kaluar. Nuk është se janë ditët më të bukura të jetës time. Megjithatë, po e përballoj disi. Prandaj kemi ulur te koltuku i psikologut, ku ti je rehatuar. Shfazo më. Ke qenë ndonjëherë më parë te psikologu? Jo, kur. Kam bërë vetëm një seancë një herë, kur kisha ca probleme që më duke sikur ndjeja me tru. Nuk di si ta shpjegoj, fajta bëra një zhe. Ndjeje zhurm? Jo, si, ke parasysh ndjesit? Nuk i kisha këtu, po i kisha në kokë. Edhe ishte shumë e çuditshme si gjë. Dhe vajta bëra një vizitë. Bëra një zhe të kokës, ku doli çdo gjë shumë rregull dhe tham pasi e ke psikologjike, vajta te kjo gruaja, biseduam pak edhe më dha disa ilaçe, të cilat nuk i piva kur. Sepse thash do zgjidhet vetë gjëja dhe në fakt u zgjidh. Thonë që aktorët kanë nevojë për psikolog në fakt, sepse edhe të luash aq shumë role, edhe të ndryshosh identitet, le të themi, vazhdimisht të krijon probleme të ndryshme psikologjike. Unë them që në kohrat që ne sot jetojmë, të gjithë kanë nevojë për psikolog për vetë faktin se sa vjen dhe bëhet më e vështirë për të komunikuar me njëri tjetrin dhe për të ndarë gjëra si thua pak më intime. Nëse përpara, ku ta diun, 30 vitesh hynim dhe dilin të shtëpiat e njëri tjetrit, flisim për çdo gjë, për gjitha hallet tona, ajo ishte një lloj shkarkimi. Më kupton? Kurse sot nga që njerëzit janë bërë më të ftohtë me njëri tjetrin, e kanë një çik më të vështirë që të flasin për gjëra që kanë një lloj trysnie depresioni, kështu që psikologu deri diku është bërë i domosdoshëm. Po kur dolën nga Big Brother, e mendove për një moment? Unë dola nga një traumë, dhe gjeta veten në një traumë akoma më të madhe, se nuk e prisja kurrë që ato batuta do ishin bërë kryefjala e imazhit të Amosit, sepse në atë shtëpi kanë ndodhur gjëra edhe shumë të bukura nga ana tjetër, domethënë janë bërë biseda shumë interesante ku është folur se si mund të përmirësohet ky vend, se kush janë mangësitë që kemi, domethënë janë bërë tema sociale, filozofike, astronomike, shkencore, janë bërë shumë biseda. Dhe më erdhi keq që domethënë gjithë vëmendja mediatike u fokusua pikërisht te këto 2-3 shakare që kam bërë. Nuk e prisja. Pastaj kur e parë se çfarë po bëj jashtë, tash kërkova ndjes publike me të vërtet për ata që nuk e kanë kuptuar si shaka. Si ishte momenti i parë? Dua ta dëgjoj të ndar nga ty. Tronditje. Hape telefonin të lajmëruan, të paralajmëruan. Më paralajmëruan dhe më thanë mos i shiko komentet. Okej. Okay. Po ti nuk i dëgjove? Po edhe Perëndia i tha Adamit mos e ha mollën, e kupton? Kur i thuj dikujt që mos e bëj një gjë, është sikur duke jetë duke i thënë që bëje. Kushdo që ma thoshte me të vërtetë dhe kishte seriozisht që s'duhet i lexoja. Dhe kam parë monstruozitete nëpër ato komente dhe nëpër ato mesazhe. Unë di them këtë gjë, që në momentin që Aulona bën një gabim, unë shkoj te Aulona dhe i them: "Aulona, ke bërë gabim, është e mira që ta korrigjosh të gjë me veten tënde." Nuk bëj që të bëj të njëjtin gabim që ka bërë Aulona dhe ta 7 miliard fishoj. Kjo është ajo që po ndodh këtu jashtë. Nuk është e lehtë, por jam duke e përballuar. Domethënë ajo valja i tsunami i komenteve sikur ka filluar të zbehet. Po harrohet nga po, pak Amosi. Është edhe kjo një gjë që personazhet që mos e futen në Big Brother nuk është se e duan, harresën. Unë do vazhdoj të bëj atë që kam bërë edhe përpara se të futesha, do vazhdoj të merrem me profesionin tim dhe me jetën time. Nuk është se për mua qendra e vëmendjes është kaq e domosdoshme, si më thon. Dhe kjo është çudia që kanë pasur shumë njerëz dhe mos ata që të njohin. Ti ke qenë gjithmonë një personazh që ka qenë i fokusuar tek teatri, aktor, jo një personazh shumë televiziv, pa çka se ke dalje po, të herpasershme. Po pyes në veten çfarë do të shërbej Big Brother i Amosit, nuk ose do t'i japi më shumë role në teatr? Jo, nuk ishte për këtë. Në fakt, një nga arsyet është, domthon, mua ftesa për të bërë pjesë Bigut më erdhi që vjet. Edhe thash në mënyrë kategorike jo. Dhe edhe duke mos e ndjekur Big Brotherin, mua vinin vazhdimisht lajme se çfarë ndodhte mbi këtë, thoya si ka mundësi se edhe Instagrami vet ka një algoritëm, domethënë, çan ndjek ti ajo të ushqen më shumë me atë gjën. Dhe un pa ushqyer me atë gjë, her pas here më vinin. Dhe fillova ta kuptoj këtë
këtë peshën edhe këtë vëmendjen që i jepet Bigut, dhe thash mbase mund ta shfrytëzoj për diçka. Mbase thash po të jem pjesë e këtij formati, sikur edhe 10 njerëz më shumë të vinë në teatr ose të ndjekin filma shqiptar të bëra vitet e fundit, do jetë një plus. Vërtet këtë gjë mendova? Vërtet këtë gjë mendova. Dhe tani, bëre që dhe ata 10 veta që vinin të largohen nga teatri. Jo, sepse sido që tjetë ata s'kam se të largohen, se teatri është teatri, teatri nuk është çka njerëzit mendojnë se është Amosi. Do të thënë njeriu vjen teatr për të arsye, jo për të gjykuar personin e njërit apo tjetrit. E kupton? E thash edhe një herë që nuk e prisja kurrë që e gjithë vëmendja dhe fokusi shkonte te ato tre batuta, dhe te ato shakara, por që mendon që kjo ka qenë ajo që t'ka penalizuar më shumë? Mbas edhe fakti që nuk kam qenë bashkëpunëtor, si thua, i lojës së disa tjerëve aty brenda. Sepse unë nuk kam bërë lojë në asnjë moment, ç'është e vërteta. Domethënë as e kam përdorur lojën edhe duke justifikuar sikur të jetë lojë, kam manipuluar njerëz, kam mashtruar, kam shara po fyer, kam një mijë gjëra aty që ndodhin dhe ja hedhin gjithmonë kushtet lojës dhe thonë që justifikojnë veten e tyre duke thënë që është lojë. Dhe erdhe kesh kur peqë shumë nga komentet dhe perceptimi ishte që ti ishe një ushtar i Oltës? Po ky është i gjithë problemi, do më thënë, ti kur futesh aty brënda dhe gjenjë një mikë, edhe në ditë vështira do i rish afër, si që i kam ndënjur afër Oltës, edhe Olta në atë shtëpi më kanë ndënjur afër mua. Olta është natyrë që e kërkon më shumë protagonizmin në jetë, si më thënë. Edhe me atë natyrë që ka, u krijua një pol, si thuash, që ishte Olta, si thuash, personi që merrte më shumë vëmendje. Po unë në lojë kur nuk e kam mbështetur Oltën. Do të thënë asnjëherë, unë i kam ndënjur afër Oltës thjesht si një shok i saj dhe edhe në ditët e saj më të vështira, aq më tepër në ditë vështira, sepse ne aty brenda e perceptonin kush pëlqej dhe kush jo. Arrin ta kuptosh nëpërmjet primeve. Unë edhe pse e dija shumë mirë që ajo nuk po ndjesit për të nga publiku ishin mikse, prapë thash do të ja, sepse këtë bëjnë miq të rrin afër në ditë të vështira. Si e kuptoje këtë gjë? E kuptoja nga heshtja për shembull që kishte në prime, kur ajo jepte një argument, e kuptoje nga komentet e opinionistëve, e kuptoje nga toni i zërit, nga mënyra se si drejtoheshin. Siç kuptoje për Luin nga ana tjetër që gjithkohë sa ai fliste duart rokisnin në publik humoret që bënte me Arbanën, domethënë kuptohet shumë mirë se kush ishte favorit edhe kush më pak si më. Ka ndryshuar perceptimi yt për banorët tani jashtë? Jo. Fare. Jo. Si të ndryshoj perceptimin? Në çfarë aspekt? Se shumë nga ata që kanë dalë thonë që ndryshe është kur je brenda dhe ndryshe i shohim jashtë. Okej. Sepse shohim gjëra që ne nuk kemi mundësi 24 orë të jemi në momente caktuara dhe kur njerëzit flasin me njëri tjetrin, në prime shohim shumë pak gjëra, pra në momentin që del, ti e kupton mbase që dikush mund ta kesh gjykuar negativisht, ndryshon opinion dhe mendon pozitivisht dhe ana sjelltas dikush që e ke menduar si mik mund të kesh ndryshuar mendimin dhe ta shohësh negativisht. Po, unë nuk është se kam një gjë personale për asnjërit prej banorëve aty brenda. Domethënë kanë ndodhur sa gjëra brenda shtëpisë që për mua kanë qenë jo të bukura. Që mos i rikthehem të njëjtat gjërave që kam thënë më parë. Nuk i kam pëlqyer, vetë nuk do t'i bëja kurrë, sepse nuk mendoj që manipulimi është një formë e sinqertë dashurie. Dhe si jam bërë pishman përsa i përket faktit që jam që kam parimet e mia dhe kam të drejtën time ti mendoj gjërat qoftë edhe ndryshe nga tjerët, s'ka asnjë gjë të keqe. Do ishe futur prapë Big Brother? Nuk e besoj, jo, jo. Jo sepse unë e di në fakt, po thjesht e ri vërtetova që Big Brother nuk isha unë i prirur për atë format. Do dohet kishe vajtur deri në finale? Duke mos e ditur se si po perceptohej jashtë, them edhe mundet, edhe pse në fakt kisha dy javë që thoja dua të dal. U perceptua sikur ti doje, sikur ti u dorëzove, sikur ti doje të dilje. Po doja të dila, në fakt sepse e kuptova që ishte e kot që të rri atje dhe të që të këmbgulje të sa gjëra që ti i mendon si vlera. Ti e shikoje që sishte nuk perceptoi fare kjo gjë aty jashtë dhe thash, është e kot që unë të rri këtu se për çfarë po rri. Mami si e ka përjetuar? Është shqetësimi në fakt më i madh Ulona ka qenë pikërisht te familja ime, sepse ato janë përballur me të gjithë valën e urrëties që ndodhte këtu jashtë, ndërkohë që ne aty brenda këtë peshë urrëtie nuk e perceptonim dot, sido që të jetë. Dhe mua ajo më dhimbset më shumë se sa familjarët e mi më dhimbset më shumë se sa vetja ime këtë aspekt, sepse nuk dua që një grua që tashmë po shkon rreth 70 viteve të përballet me një urrejtje kaq të madhe ka shifmia e saj.
dhe ku u enfatizua dhe u bën u dha për sa gjërave, ndërkohë që shumë gjëra të tjera ndodhin dhe ato thjesht kaluan dhe askush nuk i vlerësoi fare. Çfarë të tha kur dola? Për rëndësi ka tha që ti je mirë, kaq, edhe mos u mërzit. I thash ti mos u mërzit. Ta tha këtë gjë më shumë që mund të mama, të kam thënë mor bir mos u fut, po ti s'më dëgjove. Se unë di që ajo nuk ka qenë shumë pro. Po po, është vërtet. Është vërtet që s'ka qenë pro, po dëmi u bë, si më thënë, e kupton? Kështu që është e kot thua se kam thënë, e kupton? E ka thënë edhe këtë. E ka thënë që të thash o bir. I thash, s'ka gjë, eksperiencë. Në fund të ditës është një eksperiencë, Olona. Absolutisht. Të ka thënë shpesh në jetë, jo për gjëra ndryshme që të kam thënë, mos e bëj, po s'më dëgjove. Mundet, më ke thënë, po nuk është se un kam bërë shumë gafa në jetë. Që është vërteta. Do ja dilja. Big Brother është gafa jote më e madhe? Edhe gaf prap nuk mund ta quaj. A e di pse? Është pikërisht te vëmendja që u zhdon gjërave, domethënë se janë këto portalet që duan të krijojnë lajm dhe me titra të mëdha thuhet diçka thjesht për të tërhequr vëmendje. Dhe një person që e ndjek Big Brotherin, nuk e di, nga TikToku ose nga portalet, thot me vete me të drejtë, ç'është ky njeri, e kupton? Po që në fakt nuk janë fare ashtu, janë thënë kontekst çakaje, unë më doli goja nga mbrapa duke e thënë, sepse një person që realisht i mendon ato gjëra për t'i bërë për të vërteta, kurrë nuk do merrte guximin që ti thoshte me zë të lartë, aq më tepër përpara një ato parlanti kaq të madh saç është Big Brother që ndiqen nga 12 milion njerëz. Është absurde që ta thuash atë gjithë ta kesh me vërtetë. Nuk është se ti tani mbas Big Brotherit do hapësh një biznes me shitje organesh. Është me të vërtetë, është e habitshme. Si mund të merren me të vërtetë? Besoj se më shumë ka qenë fakti që un kam qenë antagonist i Luisit brenda shtëpisë dhe njerëzit për të justifikuar dhe për të ndënjur sa më pranë atij, kanë thënë që gjithë njerëzit që nuk janë pro e lojës atit, janë njerëz të këqinj apo një... Hajde ku dasim gjithë armiqtë e Luisit brenda shtëpisë. Kjo është. Për ti Big Brotherit, si është Amosi në jetën reale? Nxehesh ndonjëherë ti sepse dhe aty brenda gjithkohon i qet me ca kunja të ithta her pas here, po ke nerva? Ka momente ku ti je zënë me grushta? Kur kam qenë fëmijë i vogël po, po ka qenë tjetër kohë. Ka qenë kod etike në të thonjë sa se unë jam, kam qenë fëmijë i vogël kur ka qenë koha e 97-s Shqipëri, e kupton, domethënë kishte tjera standarde shoqëria në atë kohë, domethënë. Para ditë rrezieshin çunat e vegjël me gura, mbas ditë dishin çunat e rritur të plaste kallashin një lagje me tjetër. Po jo, unë jam rrob shumë i qetë, nuk Cili ka qenë momenti yt më i vështirë në jetë? Brenda në jetë. Në jetë. E iku Big Brotherit tani. Okej. Momentet vështira, ky në fakt është i momenti vështirë që po kaloj, që është më i freskët. Sepse realisht ndjej veten jashtëzakonisht të keq kuptuar dhe që është dhënë fokusi vetëm disa gjërave, si thua, gati si me qëllim për të më bërë mua keq. Ky është i momenti vështirë që po kaloj, me të drejtë. Po përpiqem ta përballoj edhe më besoj që nuk është e lehtë. Po si pra përballoj? Po e përballoj duke u përpjekur të fokusohem tek e vërteta. Të ka bërë kjo eksperiencë të humbësh në një mik, në një njëri të afërt? Jo, por kjo më ka bërë nga ana tjetër të kuptoj se kush janë me të vërtet miq të afërt dhe kush janë ata që pretendojnë se janë. Si, në që mënyrë? Në mënyrën që pavarësisht asaj që po ndodhte jashtë, kanë vendosur ta thonë hapur që janë aty me mua dhe që më njohin shumë mirë dhe e din shumë mirë se sa jo njeri i keq jam unë, sepse më njohin realisht. Dhe kjo më ka ndihmuar të ti kuptoj sa gjëra më shumë, si më thënë. Sepse në ditë të mira që të gjithë janë miqtë tu edhe bëjnë gëzuar me ty, po në ditë vështira pastaj fillon të bën njeriu dallimin. Të ka ardhur keq kur nuk e ke parë këtë përkrahjen? Jo, s'm ka ardhur keq fare. Por nga ana tjetër nuk më pëlqen hipokrizia kolektive. Ose dakord, pra do gjëja e parë që bëra kur dola që andej, kërkova falje të gjithë atyre njerëzve që nuk e kuptuan që ishte shaka edhe që po bëja shaka. Atyre realisht i kërkoj falje sepse edhe mund të tronditen. Po nga ana tjetër, ajo që nuk toleroj është njerëzit që e kuptojnë shumë mirë që është shaka dhe për hir të tifozlikut. Për hir të tifozlikut apo për hir të qenurit me turmën, bëjnë sikur se kuptojnë dhe bëjnë sikur janë të tronditur. Këta njerëz për shkakun unë nuk i vlerësoj fare. Edhe deklarata jote, le të themi, sharja që patë që u shkëput për Kiarën, edhe ajo ishte diçka që e revoltoi. Që ndezi akoma shumë gjakra, po.
Ajo që mua më vjen mirë është që brenda shtëpisë nuk është dëgjuar asgjë, sepse ajo është aq shumë në përdhëmb, mm-hmm. saqë asun vet nuk e dëgjova kur e thash. Ishte një moment nervozizmi, ndodhi pa dashur. Kur dola i shkrueta familjarëve saj që i kërkoj shumë ndjesë, që ishte totalisht e pavullnetshme, si më thonë. Dhe në fund të ditës nuk duhet harrojmë që të gjithë jemi njerëz dhe të gjithë ne pa përjashtim bëjmë gabime. Dhe shajm. Edhe mund të shajm, dakor. Edhe mund të shajm, po dhe shajm. Edhe ta themi këtë gjë tani se dolëm të gjithë të kulluar. Jo, domethënë ka një histori shumë e bukur me të Krishtit me Maria Magdalenën kur të gjithë njerëzit donin ta vrisin me gur dhe Krishti tha, personi i parë tha që nuk ka bërë mëkat, tha le të godas me gurin e parë. Këtu tash të gjithë po godasin me gur dhe bëjnë sikur janë shenjtorë dhe sikur kanë rënë nga qielli, ndërkohë që mënyra se si po përgjigjen ta thash është 10 miliard fishimi i asaj që unë mund të kem bërë brenda asaj shtëpie. Ndërkohë që harrohet trysnia, harrohet që jeni një ambient shumë toksik. Harrohet që ke kamera nga të gjitha anët, harrohet që nuk i zgjedh dot njerëzit me cilit të ri ose qëndron. Domethënë janë shumë gjëra që të bëjnë edhe në një moment të dalish nga vetja. Big Brother mbaroi. Okay. Ti do vazhdosh të luash në teatr, në film? Patjetër. Patjetër. Patjetër jeta vazhdon. Nuk ose ke marr një periudhë pauze? Jo, jo, menjëherë biles jo, besoj se mënyra më e mirë për ti shpëtuar në një farë mënyrë kësaj gjëje. Për t'i bërë skip është pikërisht që të merrem me punë dhe ta fokusoj vëmendjen time tjetër kund. Cilat janë projektet? Kam Hotin me Ermal Mamaqin, fillojmë sezonin e dytë edhe besoj se do dal edhe shumë herë më mirë se sa i pari. Kam edhe një shfaqje të Molierit, Borgjezi Fisnik që bëhet për 70 vjetorin e teatrit Aleksandër Mojsiu. Kështu që kam punë. Ke punë? Yes. Nuk është të jo, nuk ka dëgtuar karrierën paktën deri tani jo, është besoj. Ta ka përmirësuar? Jo, thjesht nuk ka ndryshuar asgjë përse. Ti nuk e ke vuajtur ndonjëherë për role, në fakt. Jo, jo, fatmirësisht, domethënë karrierë kam qenë gjithmonë i plotësuar. Je kaq aktor i mirë. Kështu sikur thon. Je në fakt. Të faleminderit. Po kjo është pjesa parë e intervistës. Okay. Kam disa pyetje tjera se mos kujton se shpëtova. Jo, jo. Para ca vitesh të kam bërë një tap te Banaku. Të kujtohet, të ka qenë një nga intervistat më të bukura, po jemi prapë në Banak. Sikur, tani harrova që ma mori vesh sekretin që më bëja sikur. Do të tentoj sërish, por më përpara kemi taksiratin e javës. Okej. Okay. Shkojmë te taksirati. Zakonisht personazheve ja bëjmë këtë taksiratin në lidhje me profesionin e tyre, meqense profesioni yt është Big Brotheri së fundmi. Për momentin, po. Do ta bëjmë në lidhje me taksiratin jot që ta bëjmë për Big Brotherin. Do nxjerrim nga një koment që është bërë që e kemi marrë nga rrjetet sociale për banorët, dhe ti do gjesh se për cilin nga banorët mendon që është bërë komenti. Dhe pastaj do thuash mendimin tënd në lidhje me komentin. Jam dakord apo jo? Po. Okej. E vetmja që meriton finalen nga femrat, femër me karakter të fortë, e drejtë, e vërtetë, e dashur, ka gjithçka që duhet të ketë një femër ideale. Për kë mund të jetë kjo? Po. Për kë është kjo? Për kë është kjo? E vetmja që meriton finalen. Ka karakter të fortë, e drejtë, e vërtetë, e dashur. Nita? Jo. Olta? Po, okay. Jo. Ishte ideja. Nuk do bëni këtë. Jo, nuk e gjetë se tani gjithë me radhë ishte Kiara. Okay. Dua të di mendimi yt përputhet me këtë? Tashi që del e kupton që shumë njerëz kanë bërë lojë aty brenda dhe thonë që për hir të lojës po bëjmë shumë gjëra. Nëse do ta quajë si lojtare, vetëm kontekstin e lojës të mund të jetë okay. Nuk e kuptova. Pra, nëse është në aspektin e lojës, është e justifikuar, si thua. Çfarë? Që të ketë gjithë të gjërat që ajo thotë. Por në fakt nuk i ka. Por në fakt... Unë duhet të disi e shikon. Unë nuk e njof... Unë duhet të në ajo që kam kuptuar aty brënda, është që ti si njëf do të njerëzit. Nuk e njëf do të njerëzit për atë që janë. Po mirë, Kiara është nuk bëhet do të olta, për shumë. Jo, Kiara nuk bëhet do të olta. Mendoj që nëse do ishte vetëm do kisha mundësi ta gjykoja për atë që është. Nuk është vetëm, okay. Por që se ke frikë, ka frikë ta gjykoj Kiarën se mos i sulën fansat e Luizit edhe. Jo, nuk ke frikë, çështja është që un çka kam pasur për të shprehur e kam shprehur, nuk do vazhdoj të përsëris veten time, kjo është. Okej. Okay. E kam çfarë kam pasur për të shprehur e kam shprehur. Po, e di. Për që për këtë ti jesh. Kalojmë tek e dyta. E vetmja më e fortë aty në shtëpi që i përballon të gjitha burrat, të gjithë burrat, si e ofendoni për një lojë. Po aty në shtëpi të gjitha femrat i përballojnë të gjithë burrat, si më thon. Nuk e di se për kërë, seriozisht. Mirë, është njëra që
që i përballon gjithë burrat? Më shumë, se i bien më shumë qafë. Sa është e thjeshtë? Olta? Okay. Olta. Okay. Si e shikon ti Olta në Big Brother? Meqense Olta është e vetmja që ti nje nga jashtë dhe ke miqësi të afërt. Them që Olta po e përballon shumë mirë lojën dhe është me të vërtet lojtarën kuptimin e lojtarës, si më thënë. I është fut me shumë vendosmëri që ti të paktën finaliste. Ndryshon nga Olta që njeti jashtë? Ka pasur momente që t'ka surprizuar dhe ke thënë, ok, nuk e njeja këta anë të Oltës? Unë nuk është se unë me Oltën kemi kaluar shumë kohë bashkë. Dëmë të në tavolinat ku e kam gjetur unë vetëm me Oltën, kanë qenë zakonisht tavolinat mëdha, edhe ku që të gjithë kemi qeshur me lot me njëri tjetrin dhe se kemi parë, domethënë si thua në. Ha, nuk është se keni pirë gjakun me njëri tjetrin. Jo, s'kemi pirë gjak. Jo. E kam tani kam thënë se mendoja që ishit miq shumë të ngushtë me njëri tjetrin. Jo, jemi miq, po jo aq sa, domethënë sa ti shkosh. Të qante gjysmëore të dera. Po sepse e kam thënë, me të vërtetë aty humbi, nuk humbi një aleat, humbi një shok. Një person që i rrinte afër, siç ajo mua rrinte afër dhe kishim një mbështetje, një kratë njëri tjetrin. I besove domethënë lodhve, po them të qare sa Oltës. Besoj se po. Kalojmë tek e treta. Ti me gjithmonë dhe ke emrin, po i mashtrimit veç. Kush është ky? Shumë e thjesht, po të bësh, po të e kupton se çfarë emri është aty. Ti po, maestro. Mendon vërtet që maestro është mashtrues? Ja kam thënë dhe brenda shtëpisë që ti shkon një herë këthe, një herë ande, një herë këthe, një herë ande. Dhe përse e përket lojës, po atë po bën. Shkon një herë këthe, një herë ande. Mendon që është një gjë e mirë apo një gjë që do ta penalizoj deri? Po, atë s'po e penalizon për faktin se vazhdon të jetë brenda shtëpisë, kështu që ai me vetën rregull është. Kalojmë tek e katërta. Ju ka përçar juve aty. Iku bërthama juaj për lesh dhije me hyrjen e? Olta ju ka përçar juve aty? Ja. Ja. So, Olta është pjesë e bërthamës, kështu që. Kështu që se di fare. Po kam përshtypjen që ti është Bledi, ti okay. Po, ishe me Bledin? Ishe gjithë kohës? Ja, ti nuk ja, e. Ja. Kush nuk e një koment për Bledin? Si e ke parë nga jashtë? Bledin? Po. Dhe shumë i përgatitur, si më thënë, është njëri që ka bagazh dhe që ka argumentat forta. Kalem të ke fundit? Bravo, je tamam njëri me vlera të ralla, je fenomeno djallë. Bravo, Amos. A vashi qikti, a vashi qikti. Luis, oke. Okay. A i brënda shpis ka bërë gjëra që unë nuk do t'i bëja kur. Jashtë, mund t'jeni shok të mirë të dy, të dilni, të pini, të... Nuk e besoj, ja. Ja. Nuk e besoj. Okej, okay, do t'a shohim, do t'a ruajmë këtë që tha, nuk e besoj, sepse jashtë biku të gjithë bën. Nuk e besoj. Po, mi, nuk e the kategorike, jo, por... Jo, nuk e thash kategorike, por nuk e besoj, sepse jemi natyra shumë ndryshe. Dhe më tënë, Luis është më popullor, është më galatagji, është më... Ti je intelektuali më atë. Është më i përgjithshëm. Jo, unë kam natyrë pak më të tërhequr dhe kjo është ajo që të kanë komentuar shpesh të ka penalizuar, por që je intelektual. Po, që do të hiqesh sikur ti je shumë i zgjuar, shumë inteligjent. Tash njeriu ka atë inteligjencë që ka, ka atë bagazh që ka dhe s'kem sa të gjykosh tjetrin se ka lexuar të libra, domethënë. Pse duhet të jetë kjo gjë? Pse duhet të jetë kjo gjë e keqe? E kupton? Po unë vetë si natyrë i zgjet personat me cilët rri dhe janë pak, nuk janë shumë njerëz. Do flasim edhe për këtë, të kohë që pijem një gotë. Pra, asa të vështirë që e ka me ty. Hajde, s'ka gjë. Ti më di sekretin mua. Ti më nxorë si për s'ka gjë mos sa përsërisim që njerëzit mos ta sjellin në mendje. Po. Ta do pisha mos? Një gotë me ujë të lutem. Shiko. Po ta lë ty në dorë, me mirë besim, me mirë besim. Ke dal tap nga ky banak. Jo nga ky tamam, po nga ai tjetër, lokali tjetër. Po, mbaj, mbaj. Ka qenë shumë interesante apo? Shumë interesante, ka qenë shumë e bukur, është vërtet. Ti pi konjak? Një çik. Po, një çik. Hajde, një çik. Do bëjmë muhabet kështu, do pimë edhe do qajm. Mirë, hajde. Do qajm sepse deja duket se të harroj. Po, s'është për të qartë. E. Po, s'është për të qartë, seriozisht, nuk është për të qartë. Tani ju burrat me zemër të thyer kështu thoni gjithmonë. Jo, s'ka të bëj fare me zemër. Unë di vetëm një gjë që siç vazhdon jeta aty jashtë, aty brenda për Dejan, ashtu vazhdon jeta për mua dhe këtu jashtë, s'ka asgjë. Këta kuar vetëm një shpat? Dua thjesht të them që jeta vazhdon dhe nuk Deja ishte një nga personat me cilët u pata një lloj komunikimi multidimensional, si më thënë, e kupton? Edhe shkonim mirë bashkë, për aq sa shkonim, si më thënë.
dola që atje. Që momenti që, do më, bigu për mua ka mbaruar momenti që kam bidur atë derë. Tani, ta them sinqerisht. Thuaj, s'ka gjë. Ti besoj që ke menduar që në momentin që do të dilte dea, kur do që dali, mund të vazhdoni të njohjen tuaj, po, sepse u duk që pati një lloj po, kimie. Po, pati një lloj kimie patjetër, po njerëzit në fund të ditës nuk është se mund të njohësh brenda një kohe aq shkurtër. Dhe nëse do kishte ndodhur që ajo do kishte dalë, po themi, më para, ose nuk e di kur do që dilte, nuk është se do ndodhte gjë më. Do takoheshim dhe do e shikonim nëse mund të shkonte apo jo. Pra, do i jepe një mundësi. Po mbas edhe mund të jepe një mundësi, por kjo nuk do të thotë që të mërzitem unë se tani dea vazhdoi jetën e vet. Leta vazhdoi jetën e vet. Unë s'kam për çfarë ta gjykoj. Gëzuar. Gëzuar. Hajde, për dashuritë e reja. Po. Për dashuritë e reja prapo sa. Edhe jo, po prit. Jo, pije, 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 po pije, po pije më një pjesë ai dëgjuar. Shikoni sa i dëgjuar çat çuni është. Pa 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 pa. Po thoja, po thoja. Sikur Dea në fakt thjesht bëj këtë lojën tani po. Me shpatën dhe natyrën flirtuese që ajo ka po. Dhe mos ndodhi asgjë më shumë. Po. Po. Do ketë në mund një mundësi? Nuk e besoj, jo. Sepse të thash, jeta vazhdon, edhe jeta ka vazhduar. Ti ke njohur dikë? Pra e kam thënë që te lidhja e më përparshme që nuk dua më të flas për jetën time personale dhe me vërtet dua më të shprehem. Po ne nuk jemi dakord me këtë gjë. Po mirë, si t'ja bëjmë ta? Më thuaj ti mua. Si ta bëjmë? Po ke njohur dikë? Nuk flas më për jetën time, seriozisht. Po mua se mua më ke shoqe. Të kam shoqe. Po vetëm një gjë kështu që po mbase. Unë thjesht këtë po them, tash ti kuptohe si të duash ti. Pra, jeta vazhdon. Jo, jo, vazhdon. Nuk dua thjesht. Po jeta vazhdon, thotë normalisht nuk do pikërisht ta marrësh për idean. Do të aty brenda unë e kam shfaqur një pëlqim që kam për të. Po, pëlqimi, domethënë nuk ka kur peshën e diçkaje që mund të jetë shumë herë më e avancuar dhe më e rëndë kuptimin e mirë të fjalës, e kupton? Do nuk pati kohë kjo gjë po, që të zhvillohej. Sepse ishte edhe ajo që të shtyu letë. Ajo e, domethënë ishte pak e pazakont gjëja që ndodhi me Dean. Që ty të refuzonin, e di, është e vërtetë, asnjë nuk e refuzon apo. E pazakont sensin që të tjera gjëra thoshte me fjalë dhe të tjera gjëra bënte me vepra, kupton? Edhe mua unë ja kam thënë dhe vetë kur kemi qenë brenda që është me vërtetë e pazakont kjo që ndodh. Mendon që, do të thënë ti kur e ke, se besoj ke analizuar në mendjen tënde dhe aty brenda mbas edhe jashtë. Mendon që ishte një lojë që po bënte për ta shtyrë sa më shumë apo mendon që kishte mbas një lloj frike që si do dukej në publik, që të krijonte lidhjen aty brenda? Po janë gjitha bashk, ç'është e vërteta, se edhe aty është e vërtetë që është vështirë ti besosh njerëzve aq më tepër kur janë të rinj dhe ti nuk i njeh, se nuk mund ta kuptosh 100% nëse ajo që ndodh është për hir të lojës, apo është për apo është e vërtet, apo po manipulohesh, apo po të manipulojnë, domethënë është një trysni, është një presion që këtu në jetë e ke shumë më të lehtë ta kuptosh dhe ta nuhasësh. Atje e ke çik më të vështirë që ti kuptosh gjërat ashtu siç janë realisht. Mendon që ajo e pëlqen shpatin? Se di. Ta them seriozisht nuk e di. Nuk do të vinte çik i natë sikur ta pufte? Jo, nuk do të vinte i natë. Po ta ripërsëri do ta bëj kur e fjalë. Jeta vazhdon. Jeta vazhdon. Po, okay, jeta e dashura me Reamosin. E kuptuam kodin sekret na e kaloi. Hajde gëzuar, po si do ta bëjmë atyre faqeve Amos Dea që janë hapur në Instagram? Ai është problemi i tyre. Atë hall kemi, jo, do i thyet zemra. Si kudosho Amos Dea, Dea Amos. E di, e shtyer, në fakt janë mërzitur shumë. Se më edhe më shkruaj të njerë. I the mos u mërzisni se jeta vazhdon. Okej, le të vazhdoj. Jeta të ka ngacmuar shumë vajza mbasi ke dalë, është rritur në pak? Apo është ullur? Jo, s'ka ndryshuar, do më thënë. Base nuk jetë rritur pak. Qa të thonë për shumë në inbox? Më qojnë fotografi. Edhe shkruajnë për i natë të dhe. Ky është humor, ky është humor. S'ma kupton njëri. Ky është humor i bardhë, nuk është. Ky është i bardhë, okay, atë fakt. Ne po përsëri çik këtu humorin. Si janë fotot? Pa rëndësi kam më, tash ti e kupton vetë se duhet të thënë gjërat në mënyrë kaq të hapur. Po ti çon foto? Jo, unë s'çoj kur foto. Asnjëherë. Po ç'të kemi luajtur mend, jo. Jo, foto mund t'i çoj vetëm të dashurës time, po. Besoj se kjo është normale. Ah, të dashurës tënde. Po pra, do të thënë, nëse do kisha një të dashur hipotetike, do edhe nëse do bëj okay, këtë konversacion. Kaloj, mesazhi kaloj disa herë. Vetëm mos e prit atë ku të intereson ti. Po, mezi pas ke pritur sa dalësh nga Big Brother. Jo, jo, jo. Të lidhësh direkt. Unë si, nuk jam i lidhur. Okej. Okay. Jo, nuk jam i lidhur. Po je në një njoje.
nuk jam i lidhur dhe jeta me jetën. Gëzuar. Gëzuar. Po pse ky bendim, pse nuk do më që të flasësh për jetën tënde? Po sepse jo më kot quhet jetë personale, no? Kështu që ti më njeriu. Mirë, përgjigjja gjithmonë ka jetë personale, po ti je personazh publik. E kuptoj, më e kuptoj, po pikërisht se je. Të ka dëmtuar ndonjëherë kjo gjë? Mendon që të kanë dëmtuar në lidhje? Jo, nuk është e dëmtime më shumë se sa ti thjesht nuk ke dëshirë që në krevatin tënd të futen edhe njerëz të tjerë. Kupton, kjo është gjithçka. Okej. Okay. Po kupton çfarë po thënë? Vetëm një njerëz futi në krevat. Po, si duhet futen edhe gjysmë të popullsisë mrena? Çpun kam unë me ta. Dhe meqense jemi këtu, le të flasim pak për jetën tënde private. Të të shkuarës. Jo, sepse ndodhi diçka shumë e lezetshme, le të themi, që në të njëjtën kohë ti dhe ish partnerja jote, që e dim publikisht, ti lidhesh më gjatë, u fut në Big Brother, në Kosovë. Kishe thënë ty ajo? Jo, po e kisha marrë vesh gaburime të tjera që do futej. Po ajo e dinte se ti do futesh? Jo, nuk e besoj. Nuk se e kishit lënë me fjalë me njëri tjetrin. Jo, fare. Ishte një koincidencë. E ndoqe? Jo. Sa ti nuk kisha futur atë kohë? Jo, nuk kisha futur, por nuk e kam ndjekur kjo. Nuk komunikoni me njëri tjetrin? Komunikojmë, për shembull, kur dola, më shkruajte një mesazh që mos u mërzit. Ata që të njohin e di shumë mirë se kush je. Mos u mërzit se për 2-3 komente të kanë bërë ashtu siç kanë bërë, je mos e çaj kohën. Faleminderit shumë i tharë, se edhe ti ke dalë po ashtu nga njëta eksperiencë dhe ti e kupton shumë më mirë se shumë të tjerë, se çfarë do të thotë ti aty brenda. Në përgjithësi, si je në marrëdhëniet që përfundojnë? Ruan misin apo dosh të shkëputësh gjë? Për hir të së vërtetës, personat e zemrës, momentin që ndahesh, bëhen në fakt njerëzit më të huaj në botë. Bëhen më të huaj se të huajt në përgjithësi. Po varet shumë edhe nga mënyra se si ti i jep fund ose nga mënyra se si i vjen fundi një raporti. Ne na erdhi në mënyrë graduale, kështu që le të themi që jemi ndarë shumë në mënyrë qytetare si njerëz. Jo me sherrë, me ulurima, ku do di unë si çfarë. Shpesh ndodh që kur ke shumë kohë në një marrëdhënie, edhe mendësia në Shqipëri njerëzit thonë që po hëse u bën kaq shumë vite, po jo mos ta mbyllin, po hëse familja bën presion e ke ndjerë ti në ndonjë moment një gjë tillë, duke qenë se kishit shumë vite bashkë. E di, po në fund të ditës Aulona është personi që ti do kalosh reston e jetës tënde. Jo as familja, as mami, as vajza, shoqëria, as gjë. Kështu që është një zgjedhje e jetës zakonisht shumë personale. Domethënë nuk ndikohesh asnjëherë nga po të jo, tjerë. Po jo, nuk bëhet kompromis me zemrën. Për mua, të paktën, është gjë që do të po bëri një kompromis të tillë do të të kaloj jeta duke mos qenë i lumtur si më. S'ke bër asnjëherë gjatë jetës tënde, se nuk ose je shumë kompromis me zemrën? I ri, le të themi, duhet të kesh pasur eksperiencë. Kam bër në kuptimin për t'i dhënë një shans, si thua, të dytë ose për t'i thënë, haj se nuk i dihet me kalimin e kohës, mund përmirësohen gjërat. Po është e vërtet që zemra thot gjithmonë të vërtetën, dhe kur zemra thot s'ka më ndjenja dhe ecë përpara, gjej një person, sepse duke ndenjur me një person që ti nuk mund ta respektosh shumë, mund ta kesh shumë gjallë të tjerë, po kur nuk ke dashuri, ti je duke i privuar vetes mundësinë që të njohësh një dashuri të vërtet ose edhe të fortë ndaj tij, dhe mund të të kalojë njeriu i jetës më përpara dhe ti mos ta shohësh sepse je me dikë tjetër. Kështu që më mirë ti jesh vetëm dhe me opsionet hapura dhe të presësh momentin e dur. Më mirë vonë se sa kur, se sa ti jetosh një iluzion apo në një raport që nuk të do të bënte asnjëherë të lumtur. Dhe ky është një mesazh shumë i bukur. Yes. Së ditë thotë edhe kështu gjëra. Po çfarë s'kam thënë atë brenda gjëra shumë bukur apo ja që të ketë të ketë të ketë me çekiç aty. E di. Familja të bën ndonjëherë presion, më në ndjen këtë iku mosha, jo, na bësh. Jo, nuk është se miku shumë mosha, 35, po bëja një ditë muhabet me çim xhepën. Edhe ta, mos ta deri 40, ta mos e çaj kokën fare. Tash okay, rrofshi tash për këshillin. Mirë, 35 për të pasur një fëmijë? Po, konsiderohet. Patjetër, është shumë e bukur sjellë si një fëmijë jetë. E ndjen të vjen ndonjëherë? Po, ka raste që me shumë dëshirë do po them duhet të jetë se s'bën personi i dur. Se fëmia vetvete, domethënë është kurorëzimi i dashurisë. Është durata më e bukur që dashuria i bën njeriu. Edhe them, më mirë të pres dhe kur ai fëmijë lindi të jetë më vërtet si fryt i dashurisë, se sa të jetë fryt i kompromisit. Ha më fol. Ha. Po, ha të gëzuar, nuk di, më lapa fjallë, është ja zakonë shumë. Po, vetëm se kam përshtypjen që goca do të keni qikë shu si me sikleta një që të bëni fëmijë me ty. Do sigurohen mirë. Mendon që batutat në fakt të dogjën më shumë fakti që njerëzit kanë penalizuar Dean edhe për shkak të historisë që ajo kishte para se të futej në Big Brother. Nuk e di afare çfarë kishte ndodhur dhe kur dola e zbulova.
por nuk i dha shumë vet kur a, pesh atyre shakave, sepse ishte gjithmonë kontekstin e shakas dhe prandaj u tha në mënyrë aq të lehtë, si më thënë, e kupton? Më penalizuan, po nga ana tjetër se dola kishte gjithë trysin tash, ore humori i zitë, çka kanë këta njerëz që nuk e. Edhe u futa thash celebrities që kanë bën humor të zi. Dhe te gjyqi që bën te Johnny Depp me Amber Heard, si e ka? Ai i shkruan te shokut vet, "Let's burn Amber." Le ta djegim me Amberin. Dhe ja përdorën kundër në gjyq, edhe ajo avokatja vet që ishte shumë tip, shumë karizmatike, tha, "Johnny ta njihet për humorin e tij, zita ky është thjesht një humor, tash ti ta mund të merrni me gjëra pak më serioze." Edhe mbaroi me aq, e kupton, nuk u bë, nuk u dogj Amerika se. Mi shet si jemi këtu, po ma thoshte pak më përpara edhe skenaristi im dhe kam dëgjuar shpesh herë, kam parë në rrjet komente dhe këtë krahasimin që ty të bën me Johnny në fakt. Pa. Jo, unë s'kam lidhje fare. Do më mirë të jam versioni më i mirë i vetes time, sesa të jam kopja e shumtuar e një stari në Hollywood. Po mirë, çepi të bëhet nëse dikush të krahason. Jo, do të zgjasë të pak flokët, pastaj flasim. Tash po. Mund të duken pak si pirat, po në base. Ti jamë se ke menduar në një karirën jashtë? Për aktorët e shumë e vështirë, zemër. Se është problemi i gjuhës. Do të thënë, pse një nga Amerikat marri një shqiptare, që mund të flasi pak me theks të çuditshëm, dhe mos marri. Për rolin e një emigranti, për shumë. E, do të thënë, ky është fati i aktorëve, do të thënë, që marrin për sipër çka njerëz. Do bëjnë gjithmonë role ekstrakomunitarësh. Kështu që them, më mirë këtu, edhe bëj role që më vërtet më japin diçka, edhe e ushtroj profesionin tim në të gjithë potencialin e vet, se sa të shkosh atje të bësh role figurantësh. Ka momente që lodhesh nga aktrimi këtu? Jo, nuk lodhem asnjëherë. Domethënë, e krijtë kundërta, në fakt i jep shumë energji profesionin. Domethënë, të gjithë ne kam mbështypje mbi profesionet që duam. Edhe nëse lodhesh, është një lodhje shumë e bukur. Po kur nuk shpërblehesh siç duhet, sepse shumë nga aktorët që kanë pasur të ftuar, gjithmonë janë ankuar monetare, nga ana monetare gjithmonë. Do punosh se s'bën me projekte private. Se ti ishte për subvencionimin e shtetit, patjetër që do ishte jo e vështirë, por do ishte e pamundur. Kështu që un kam fatin që bëj shumë projekte private dhe ato ma sigurojnë jetesën, si më thënë. Si i bën? Bëj projekte private, domethënë të marrin, shkon troket vet, jo, bën audicione, më marrin, si funksionon? Nuk ka audicione, shkojnë audicion. Përgjithësi, duke qenë se rrethi aktorëve shumë i ngushtë, nuk është se janë shumë nevojshme audicionet kur e di se me kë ke të bësh. Nuk është se jeni Hollywood dhe kam me mira ose me dhjetra mira njerëz që presin rradh, aty më vërtet mund të zbulosh. Prandaj ne sa herë që shkojmë në teatr shohim Amosin, sa herë që deli film i ri është Amosi, sa herë serial është Amosi. Po ç'të bësh tash? Ju a mërzitur? Po si një herë edhe në Big Brother kishim anë. Po jo, një herë jo. Kam thënë jo, sa herë bësh po, patjetër. Kur thua jo? Kur s'më pëlqen roli, për shembull them jo. Çfarë roli nuk të pëlqen? Më kanë dhënë role për shembull që nuk sjellin asgjë, nuk i sjellin asgjë filmit ose shfaqjes, që janë më fal, janë aty thjesht për të mbushur një ose kur janë aty në funksion të personazhit kryesor, e kupton çfarë dua të them? Po çfarë janë personazhe qoftë edhe dorës tretë, nuk ka problem, por që ka një zhvillim, që ka një metamorfozë, që ka një mesazh për dhënë, atëre bëjnë role që s'pëlqen, janë thjesht role që nuk japin gjë. Dashuri dhe turbulenca ka bërë namin. Po, po. Njësoj si Boing Boing në teatr. Mendon që është e vështirë kur përjeton një sukses kaq të madh që të nisësh projekte të reja dhe mbase të shohësh që nuk janë atë nivel, po them, jo nga profesionalizëm, mund të jetë më shumë, po nga përqipi që kanë dhe feedbacku që kanë. Shive, dashuria të bulenca pati gjë shumë të mirë, sepse ju bë marketingun në mënyrë shkëlqyer, kjo ishte e para, u shfrytëzuan të gjitha mundësitë mediatike për ta bërë sa më të njohur filmin. Kishte figura pasi shumë të dashura siç është Gen Zeneli, edhe Rudina Dembace që janë shumë figura të dashura për publikun. Dhe për te modestisht, sepse un kam parë filmat shqiptar që janë faqen të preva realizuar vitet e fundit, realisht Majsa marr vesh në të voglën time, mendoj që është më i realizuari. Faleminderit. Realisht, me, jo vetëm për çështjen e batutave, po skenari, dialogjet, çdo gjë, çdo gjë, kështu që edhe ka merituar. Do të thënë ajsa e rritet shumë nivelin dhe pastaj dëgjoj, ka dhe filma të mirë që nuk janë detyrimisht komedi, por që janë filma dramatik shqiptar që janë shumë të bukur, po problemi është që nuk kanë këtë forcë mediatike që të shkojnë edhe njerëzit bëhen kurioz që ta shohin. Dhe për këtë më vjen keq, se bën një film shumë bukur siç ishte Legjenda e Bastunit me Gjosi Ramën, që ishte një prallë shumë e bukur dhe e pan shumë pak njerëz. Edhe të dhimbshët. Më mirë. Unë komedi, në dram. Unë jam më shumë aktor dramatik, po duhet t'i përshtatesh pak edhe realitetit këtu, dhe duhet të bësh edhe komedira. Se publiku shqiptar e do shumë komedin. E kemi vënë. Jo vetëm dhe atë të bardh. Dhe jo vetëm Shqipëri, kam përshtypjen se është fenomen global, që komedia është pa. Humori është gjithmonë i mirë pritur. Tani që dal nga Big Brotheri, djemt të ngacmojnë më shumë se më përpara? Djemt? Po. Si djemt? Djemt.
do të thuash homoseksualit? Po, djemt. Djemt. Jo. Jo. Sërse më ka ngasmuar, dhe më të mund të ketë pas një... Sa gjisat e dorës njerës që shkruajnë një koment. Si, përgjigjesh? Me shumë mirë sjellje, faleminderit, mirë pafsh. Sepse mbaj mend më duket kur ke qenë i ftuar në banak për para, ke thënë që nuk do luaje një rol. Jo, unë thashë do ta luaja. Ti thashë do ta luaje? Po, kështu kam thënë. Vërtet? Po. Nëse filmi shërben për ta sensibilizuar, kam thënë, duket, dhe për të ulur urrëtin e paragjykimit që... Po, bravo, ti ke thënë që do ta luaje, ka qenë Flori që ka thënë që nuk do ta luaje. Koherent, konsistent. Yes, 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 yes. No problem. Po, kështu në jetën e përditshme, kur del në klube këto, kur të ngacmojnë çunat, si reagon? S'më ngacmojnë njëri. Fare asnjëherë? Ose nuk e shohun fare me atë sy, domethënë. Po kur të ngacmojnë gocat? Po qefit bëhet patjetër. Ja kthen, ke dal ndonjëherë me ndonjë fansën tënde, le të themi? Asnjëherë? Pse? Pse e hesh mundsinë? Cilë mundsi? Që të të njohim. Unë kam qenë 6 vjet i lidhur. Pra ti vetë i 35, 6 vjet i lidhur, në kulmin e moshës ke qenë jo i lidhur. Po unë kam qenë gjithmonë përgjithsi i lidhur dhe unë... Si Jennifer Lopez e ti, që nuk rritohet pa... Jo, përkushtohem, dhe më dhe nuk futem asim... Ke marrëdhënie gjata? Kjo ka qenë me gjata, për jetës të vërtetës, marrëdhëniet mua zakonisht më kanë zgjatur 2 vjet e gjysmë, diçka e këtillë. Po fokusohem të e gjithë, për mua është investim. Nuk është thjesht një njeri për të kaluar kohën, dhe më dhe unë përfshihem... Ah, moj dea, hajde gëzuar. Cheers. Lumë si jeta. Dëgjo, mos balë, se nuk po pi shumë sot, mos do të hedhësh poshtë ato paragjykime dhe ato fjalë që nisën edhe në Big Brother, jo, ai pi shumë. Po, s'kam pirë fare shumë. Pse dollën? Po, ka Aristoteli një shprehje shumë të bukur që thot, shpifja është arma e të humburit, kam përshtypje nuk ishin ku të kapishin dhe hajtë t'i bëjmë një gjë këti personit edhe hajtë. Aty brënda shpis po flasë, duke mos e ditur fare që ndodhë aty jashtë. Të pish dy bira ndarke nuk besoj se të kualifikon për të qenë pjanec. As pije dashës jo në fund ditës. Të erdi kesh? Ishte një nga ato gjyra që të mërzitja për lëndojnë? Më mërziti sepse mu duke sigurisht e e qëllim të prandaj. Kjo më mërziti. Gëzuar për herë të fundit. Cheers! Ishte shumë kënaqësi që të kisha, faleminderit, sepse e di shumë mirë që është periudhë ngarkuar, shumë intervista, faleminderit që e gjetë e kohën. Kënaqësi, gjithmonë. E paca e mirë shamën si. Ishte nisja më e mirë e këti sezoni për mua, do të ndjekim në serialin Hot, yes. Dhe në shfaqje, po ashtu në teatr. Molier. Nërsa bashkë tashmë do shihemi për shumë e shumë të marta me ratë, këtu në ekranin e mëtë në televizionit. Datë e mirë. Da-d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 a